ka qenë një shqetësim mbarë botëror edhe europian. Bëja vitin e kaluar pati një shqetësim se u rrit gati 138% numri apartamenteve që jepeshin me qira ditore për turizëm. Në Shqipëri kjo shifër arriti gati 50%. Dhe kjo ka qenë një rritje eksponenciale gjatë këtyre 2-3 vjetëve, gjatë pandemisë dhe mbas pandemisë. Sigurisht që ka qenë një sektor i cili, pra ky lloj sektori ka qenë një sektor që ndihmonte paketat low cost për të rritur qarkullimin e njerëzve për të bërë turizëm. Por duhet të pranojmë një gjë që BE-ja u gjete pa përgatitur, pra nuk ishte një rregullore e cila të mbronte industrinë,